собой тебе не саш проблемы боль, тому что шорик. А ты за ней на главного Катерина. Панделин. Disa projekte cilatik e mi kujtë nësot du të kalenderoj disa firmat që nga kanë ditë në projekte të tona njërë ashtu do të shpërdojmë disa shpërblime për pleshtë më të jetë të shokë falem dhe të vi emrat të cilë të lezejmë personat të firmat të marin shpërblime dhe tyre shpërblime të une Falemderimi i veçan i takon firmës EMB Fërsi Heron nga Zvica në pronar Arsem Hysenin i cili ka ardhenkas nga Zvica tek ne këtu. Eftej Arsem Hysenin dhe të vijë dhe gjenë. Kam të shijet në e thotë nësa fjallë për veprat e tona, veprat e tamirë të gjithë. I rom të kemë. Shëzë e rostin që fjallë të shuraj pjesë në bajromi që gjithë pra një shumë këtu. Që qotës shumë ka ju dhe nga qëtëtor e pëshatë të përri që e përnë diaspor me ndihmu më tepër përshak se janë duke bo veprat e mira ju i dini ma mirë se që ka kam bata dhe retani për një poshëm të shkurt dhe njerëzit që i dojnë veprat e mira gjithës se kanë me ndihmu edhe kërësit edhe qëtën për edhe pëshatën e ju edhe njerë me fatë fesën e bajromit dhe gëzoni kërinit mira që i keni bo dhe retani. Falim dhe.